Prandaj, krejt, në krejt këtë qorbë të vuqicit, po? Në krejt këtë kazan të gulashit serbë që po e gatun vuqici me forcat fashiste atje, ne duhet jemi të kujdesshëm, kur them ne po flasë për kryeministrin dhe presidentën, që të mos e vejnë bashkësinë ndërkombëtare për para një presioni psikologjik, por sa më parë të marrin vendim për shtyrjen e zgjedhjeve lokale. Se këtu duhet të të pyes, po, ma thuaj, po. Okej, më falë. Jo, përfundoj shkurt diçka, se do të të pyesja për atë që ti më fatu përgjigje për zgjedhjet, po. Jo, ajo çka është tragjike tani, po e përcjell opozitën e Kosovës, një pjesë madhe e opozitës, po dëshirojnë të fitojnë poena politik në kurriz të shtetit Kosovës dhe në mundësin e një gjakderdhje. Do me thonë, për Partinë Demokratike të Kosovës, edhe po të flasë për lidert dhe për Lidhjen Demokratike të Kosovës, nuk qenë ka e rëndësishme rujtja jetës policëve tonë, por mbajtja me çdo kusht të zgjedhjeve lokale, duke thënë, se shkilet kushtetuta. Do me thonë, këta pas kanë gjelë me na tregu neve se kur shkilet e kur nuk shkilet kushtetuta. Do thotë, mësë me shkel kushtetuten, e që këta e kanë shkel qindra herë kushtetuten, qoftë duke formu gjykatën speciale, për shembull, e kanë shkel kushtetuten e Republikës Kosovës, e plot momentet e tjera, tash kur rrezikohet jeta e policëve tonë, e shtyjn Albin Kurtin, e nxisin, e inkurajojn që t'i mbaj zgjedhjet lokale duke e ditur që është e pamundur dhe janë duke u mundu që Albin Kurtin me fut në kursin e konfrontimit të madh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Kështu që kur flasim për interesin e shtetit dhe interesin nacional, unë nuk e kam logjikën e opozitës. Opozita në Kosovë ose në Shqipëri mund të bëj luftë për rritjen ose zvoglimin e tatimeve, për shëndetësi, për arsim.